vet shpatëm. Jo, nuk morëm po, kok. Pra, madje ju lëshuam. Shumë mos na e merrni dhe për mburrje, po na vin ankesa, shqetësime, halle, probleme, denoncime nga e gjithë bota, nga të gjitha kontinentet. Po, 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 nuk është merita jon. Merita i shkon vetëm aty. The one and only kryeministri ton, që tashmë është kthyer në një personazh ndërkombëtar. Aman, të lutem, të lutem, a ka mundësi të ma lësh të qetë të paktën edhe këto dy javë, se është se ka hequr, ka hequr apandesitin, po, e di, e di. Ku e ditim i ke qenë brenda sallit të operimit e pe kur i hoqën apandesitin, po rri, ç'kesh, duhet mos fol. Rri, është me fushat, pra, s'më leta që e me nimi deri në fund. Po, po, fushat. Po, pra. Pare, më doli nga mendja dhe për hir të së vërtetës duhet ta komplimentoj kryeministin, një duar kroketje se po bën fushatën më të qetë dhe më qytetare që ka parë ndonjëherë ky vend. Zoti Rama, Zoti Rama, ja kështu, ja bëm edhe zemrën, ja bëm edhe qokën, vetëm se dje, më duke se kishte ngatruar auditor, Delina, se, po, më raft pika, po, po, ose ka përre që këta të PD-s kanë munges burimesh njerëzore, dhe ishte në takime demokratë, të çudita dhe unë, me demokratë, të betohen, oh my të betohen, seriously, yeah. Me këpër e bën të takimin me demokratët e vullës, apo me atat fëntonës? Je në qikë mbrapa, o jetë, je pak mbrapa me klasifikimin e demokratëve, se nuk kam më vetëm demokrat të vulës dhe demokrat të foltores. Tashmë ka edhe demokrat të pishmanit. Ok, mirë në regull. Me që janë pak mbrapa dhe këta të dy i njo, a mund të më shpjegosh pak kush janë këta të tretët, pra demokratët e pishmanit? Janë ata që thonë, olale, ne demokrati jena, po, po ti ke punu shumë mirë vallaja, po lale, lale. Po që i kanë talën këta? Shemo, la bratura e një së ardhën. Po të vdesë unë që më tuti mu shef, po, me dy gishta gjithë jetën ti unë shef i jotë, unë të vdesë. Gjërëme. Unë të vdesë. Shemo, unë kam qenë edhe jam me dy gishta, po sinqerisht që me te kryetar përshiri që kemi ne këtë në ka bëmë më të majsë të majtët. Po thu i këti shef, mos më thu i mu. Kam qenë dhe jam tot me dy gishtë, e po rri atje në kategorit 3. Aha, s'po i vjen zëri shef e dinit, jo. Ore, t'ka marrë për para luzi vogël e luzi modh, se që janë ato të shizë në në. Gjithë kë ka vajzë ti luzi modh, luzi vogël, mas ne ti. Shefo, të shi, vetë këtë dhonë parë 2 vjetë, 4 vjetësh, me gjatë bishdilit dhe e punë fin në lëfinë. Të lumë të jënu se tunde! Por nuk fitoj 7% më zbira si lek. Po më 70 a vashti se 70 fitosh një ju kur ishte... O për leje to që... 70 fitosh një ju kur në asodhë demokracinë, se ne tjerës dishim qa ishte demokracia, në asodhë ju. Hajde që fyra. Qetësi shok, qetësi. Po na hikin, do na shofësh në i dite për kamionat. Se s'ka njërës më. Me të lutur, ore po, po bëjmë grupe pune që t'i vem të shpia t'a bindin. Turp të kesh akutare. Po turp se thashtë të vërtetën o? Lëre se e prishi. Ti e demokrat, ne tjerët jemi kundër demokracisë, po prapë për punën ne jemi partia punës, këto në ke parasysh. Oh. E po punëtori madhë kjo pasi. Ti e di që me socialistët ti e i mirë shërbyrë edhe kur je demokrat. Që se ata të të thonë komunist, ti do të kuptosh që kjo është mendësia komuniste. Ti je demokrat. Filloj nga Buda Ale, që në mërë me i fantaxurim, more vetë. Më sa djali, më sa djali. Po do t'i dalë për mundësht, do t'i dalë. A në qësat e të tonë komunistë tonë, se të shofi që rrime Damianin, do këti që e komunistë. Po ti që je një kokër demokrati nga ata më këtë e dimirun, po nuk ka problem. Po lere përse nga funim bledis lëshoj qa broçkullë, lere mëse nga jo. Nuk ka problem, edhe të ka ecë më mirë me qeverinë e Partisë Socialiste se me qeverinë tate, po kjo është tipike, kjo është tipike, sepse ata juve ju duhen për mishë për top, nuk ju duhen t'ju japin punë. Fjallët i fletë mirë, zotrate, qëllon me top, qëllon edhe me pambuk. Po nuk ka problem, nuk kemi për këtë parim, mos më ndërpritë, se sari do më ndërpresës do të kujtoj këtë gjënë, që më mirë ri, ri. Po ju pse nuk më rritë dhe të bënit për 5 para të bënit, a mos e jeni burat sa këtë. Rri, ecë vetëm për para në punën tate, këtë pjesën e këthimit mrapa, mos më futë më këtu. Atë kejë më dhaj. Që për fjarë ishtë i zoti, se a do të hakun atje. Ua, po këta nuk janë demokratët e pishmanit, zëmërime. Ta janë demokratët që u pëlqenë vetëm për para, bravo Mario, dhe jo mrapa. A,
po, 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 ti e si slogani i Ramës, vetëm për para dhe jo mbrapa, e kuptova, e kuptova, e kuptova. Për këtë e kisha dhe unë, në faktet, tani e kuptova dhe unë. Që ta kuptoj dhe publiku, që t'jemi të qartë dhe me publiku, Rama nuk e ka gabim kur thot vetëm për para dhe jo mbrapa. Po, këto ka slogan. Ti e di zëmra ime që Belindit i pëlqen shumë mbrapa? Qëqë, që thu? Si që ishte kje? Po mos u habit, mos u çudit fare, ka thon vetë me gojën e vetë, që kam qenë i vogël, më pëlqente shumë mbrapa. Si tha moj? Kur kam qenë i vogël, që kur ka qenë i vogël i pëlqente shumë mbrapa. Zot me sabër. Zot më jep durim. Po, lutu luaj vendit, kërce bë çfarë dësh. Ai e ka thon vetë me gojën e vet. Delinda të lutem. Mos u lut fare, mos u lut fare, ja ndiqe, po ndiqemi. Shije, po shikoje, ndiqe. Për ku? Për mbrapa. Sen të gjitha gjërat për së prapti. Hajde e provoni, esni mrap, shkoni në shtëpi mrap, shkoni më hajde, ec, hajde me mua ikim këthe, ikim ku. E diti që këtë je tutje, njerëzit më dojtin më si për para, si dojtin. Me kokë poshtre? Ik mrap shumë shpije, gjeto shpin mrap. Kushja je votën atyre, i pret veres biletën për të ec mrap. Po si ka mundësi Belind Kolliçi kandidat për kryetar bashkie flet mrapsh. Rami, Rami, Rami opsën femish. Ah, u te ze sur femisha. Tani ktheuni dhe shkoni në shtëpi duke ec mrapsh. Ç'është kjo që bëni juve? Mrapsh, mrapsh. O? I them të gjinaçuve që nëse më ka të pyë, të jovin të nështu, në rao jo 12, ke mi stadiu edhe fëshemi aty, okej? Okay? Më regull? Që keni këtë zakon që doni mrapë gjithmonë, si se kuptoj? Të shisim mrapë! Lëtho qëmëna se dhe unë këtu jam rritë, quna. Më një më mirë se se kam me ju, se ju desë nga herë tu për para keni herë. Unë po them, unë po flasë, unë po flasë për ata tjerët. Rami, Rami, atë mi ke surë pabë shumë napo. Sepse kur të puno menja mrapësh, gjëra të shkojnë mrapësh. Që je mrapa në asim njërë. Po, binde. Po, po, doj lutem, i pëlqen të flasë mbrapsh, këtë thuaj. Po normal, pse po, qa kujtove ti? Po se nuk e qove deri në fund, nuk e si arrove. Po ku të lëti ta qosh deri në fund, u binde tani. Po ka qenë i ri, ka pëlqyer, ndërsa tani është vetëm për parë. Po mirë, shumë mirë, vetëm mos meremi më me Belindi, se e kemi patur në gojë edhe dje, po edhe sot, sidomos për atë sloganin me gishta. Po. Unë e kam lexuar ndryshe, e ka sjellë si një mënyrë komunikimi edhe me personat që nuk dëgjojnë. Komunikim me gishta, çat keq e ka, po gjithsesi ta lëm fare, si thua. Si dush ti? Po e lëm tani. Ku do diku tjetër? Ku do të kalosh? Po kalojmë për shembull, andej se fushati. Nga krau tjetër, ë? Aty e ke kunjën ti vdes, kalosh ti nga krau tjetër te pse? Aroma. Kuj nuk kam, po me që jemi në fushat, ta dim çfarë bëhet andej kot. Po çfarë bëhet do shpirti? I kena mbyll muhabetet që tani ne. Ha një. Nuk kemi ngelne me zgjidh muhabetet fushat. Tani jena vetë për qef. Shi, shi, që jeni për qef, kjo s'do as mende, as kalem, se dihet dhe di çfarë më pëlqen më shumë te ju, Rilinda, sit, disiplina dhe solidariteti. Kërce u Rama! Kërcujen të gjithë pas ti, Rilare.
Atmosferë shumë të bukur, po unë kisha ngelur akoma tek ajo. Çuk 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 çuk. Vetëm përpara çuk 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 çuk. Nuk e di pse më ngatroi muzika me koreografinë e Edi Ramës. Jemi te fushata? Po. Po jo kaq thellë. Ashtu dhe nuk do t'i hym kështu se nuk i bëjmë nder për shembull Edi Ramës me këtë që do transmetojmë tani. Si bëjmë nder? I bëjmë që nder? Jo, sepse do të flasim për një rast të hidhur nga Durrësi, por me sa pash çfar Filxhani nusë, ti e di që vdes ta shoh pak. Besoj që ka dritë në fund të tunelit. Ka dritë? Ja. Si të hynë drita e diellit aty, më i fjori. E, dielli hynë në... Normal që do thuash ka dritë. Po, më thua njerë që ka ndodhur ande nga Durrësi, më jam man, më që ka ndodhur u bëa ishullë si Dubai, apo është bërë Durrësi, Monte Carlo i ditë. O, jo, deli, dio, ka ndodhur që një zotëri ka rënë dhe ka thyer këmbën. Ja, ka që jam, ja, dhe këtë gjanje. Shëndetësine kemi falas, kështu që do të ngjisi edhe do i bëhet me forse sa pjetra. Po të kishte lek zotëria, me siguri që do të kishte vënë një shufër hekuri në këmbë. Por duke qënë se shëndetësia është falas, zotëria nga Durrësi, Agroni ka 7 muaj në krevat. Ja, kështu. Unë po vdes për një ditë të ri shtrirë në krevat për shefin tim. Po, Agroni nuk po rri nga shefi, po rri nga halli, sepse e ka të pa mundur të lëviz prej këmbës dhe prej 7 muajsh, çdo nevojë personale e bën në krevat, e vetmja që e ndihmon është motra e tij. Le të ndjekim pak denoncimin. Sot ndodhem në qytetin e Durrësit për një problem të zonjës Mira dhe zotit Agron. Ky fundit ka pasur një aksident, ka rënë nga taraca e një shtëpie dhe që atëherë ngelet i shtrirë në këtë shtrat. Zoti Agron nuk ka as ndihmë ekonomike, as pension, i vetmi burim të ardhësh dhe personi i cili e ndihmon për çdo gjë është motra e tij, zonja Mira. Është 66 vjeç, ka bërë një aksident, ka rënë nga një tarac. Po. Edhe ka thyu këmbën, nuk ka njerëz, un jam përgjigjur, i kam vajt në spital. Nuk ka asnjë farë ndime, edhe unë jam një pensioniste, ka 8 muaj që ka dalë dhe gjendet po në shtratë. Qëfar vështirësish ke në përditshmëri me vllajën tuaj? Nuk mund ta çoj asë në spital, asë... Po sepse nuk kam asnjë lloj mjeti, asnjë gjë, sepse ai ishte me karrocë me rrota, dhe unë nuk mundem më. Edhe prandaj ju drejtova juve masë televizorit tuaj të më ndihmoni. Për vëllan që kam, nuk kam asnjë të ardhur. Për sa vite shjeton vllai juaj në këtë dhomë? Kjo është vetëm një dhomë? Një dhomë. Okay. Që sa ka dërë nga spitali? Pagesën e kësaj dhomë e paguan ju? E pagua unë, sepse ai s'ka asnjë të ardhur. Unë me pensionin tim, 120.000 lek që kam, paguj, 100.000 lek paguj dhomën. Gjatë ditës, kur nuk jeni ju, kush e sheh, kush kujdeset? Vetëm, kur vi unë pasaj që e ndëroj, e kam e panolina, edhe bukën, qabëj vetë jasil nga njerë, unë usë mura vetë, kam ashtu këmbon, edhe kjo ka dëjnë pa bukë, s'ka pas njeri kus t'i vinde. Po, ushime, ilaqe, gjitha ja blej unë. Panolina, sa shkojnë paka shumë në fund muaj dhe këto shpenzime? Shkojnë gati 200.000 lek. Fillova punë roja atje të palati të stadiumi, ku bëda i pasati, aty rashumë, kati dytë. Kishim bërë një, ishte një betoni ingusht atje. Unë dashi për ta bërë më shpejt, 3 sekonda për ta bje më gjatë, s'ki sharën. I rashtë të kjo është kurë, s'ra vërë më shkiti këma. Rratë. A ka ti mu të po drumi palatit, beton. Sa muaj keni që jeni shtrirë në krevat? 6 muaj gjysh. 2 muaj spitale dhe 4 muaj gjysh më këtu. Ka më rëmë shumë poshtë, si moral. Dyeru pregatit dhe vrisha vetën. Të bëni vibrasje? Por. Se? Po pse, po gjurë pa vajtë një në banjo. Si e kaloni ditën? E këtu shtrirë. Liria e s'ja në këmë, me ba, zua që tjetër. Vetëm të dëvish një rëvec. U shiko që tjetër e si në këmë, e di si bema, për. Po këmë po unë. Djeni kesh? Kesh më të mund. Keni mish, ose njerës cilët ju vinë ju vizitojnë përveç më atërë suaj? Jo, pak vinë. Se ata, mish e mish të ngush nuk e ti fare, ju kam fjur këmë një. Jam në vëshësi të madhe, brënda mundësive tuaja, mi jep në një dorë. Në banjo, në tualet, si shkone? Zvete fare. Përdoni panolina? Panolina. Për të urinuar në qeska. Ha,
vërtet, Linda, e kuptove? Si drita e diellit, temë të qartë se kjo nuk kemi pas më njëherë. Kot me të pyte, qa kuptove ta mam? Si qa kuptovami, po shëndetësia është falas, ruajni këmbët si sytë e balit, se në të kundur do vini këtu, tek ne, të gjatët. Po, pra po, po, se po të ishte mjekësia me lek, me siguri do t'a kishte vënd një shufër hekur i zotria në këmbë, dhe do t'ishte mirë tani, do t'kishte bërë radiografi, madje po të ishte shëndetësia me lek, do t'kishte bërë dhe fizioterapi, dhe agroni do ishte duke ecur tani. Dhe për këtë motiv, u deshëm ne. Gjadat, halal ta ketë transportin zoti agron, pasi vetë nuk mundej përshka këtë pamundësis fizike, por edhe asaj ekonomike, andaj shkojmë të ndjekim pak odisen në për sistemin e shëndecis falas të Durrësit. Do i drejtojmë i tani spitalit rajonal të Durrësit me zonjën Mira dhe me shumë vëshirësi edhe me zotin agron. Zoti agron, jeni rehatuar? Shumë. Zonja Mira, nisemi? Pa. E janë. Atëherë ju e patë, ne ishim dy persona dhe ishim një vështirësi shumë e madhe për ngjitur karrocën deri tek dera e spitalit. Po kur zonja Mira është komplete vetëm në këtë situatë, si a dilni për ta sjellë deri këtu? Si a dal? Ja, me sakrifica. Vetu tu ardh këtu, çat bëj. Doktor, si jeni? Përshëndetje, Krisman Biu, gazetar nga emisioni Xhadat. Po. Na that për pacientin asnjë për grafi dhe kemi sjell. Po shumë mirë. Bëj grafinë ta shohim. Nga mjeku lagjës të thash, se nuk e bën dot grafinë ashtu. Ata thash duhet marrësh rekomandim nga mjeku lagjës. Zoja Mira, siç na tha dhe doktor Taulanti, tani duhet shkojmë të marrim një leje nga mjeku lagjës për bërë atë grafinë. Po. Ikim? Po, ikim. Ndodhim pranë qendrës shëndetësore numër 2, aty ku ndodhet edhe mjeku i lagjës i zotit Agron, për të marrë përgjigje më të afërt se kur mund ta kryejmë grafinë. Atëherë përgjigja që morëm tek mjeku i lagjës për datën se kur zoti Agron duhet të kryejë grafinë është data 14 prill. Data 14 prill erdhi dhe ne erdhëm sërish tek shtëpia e zotit Agron për ta marrë që të bëjë grafinë në spitalin rajonal të Durrësit. Mirë dita! Erdhëm prapë në si jene? Mirë. Mirë? Zëtë Agron, si jene? Sot? Sot më mirë. Tani neve duhet t'ikim të bëjmë grafin ke spitali rajonali Durrësit. Jeni gatin? Mendimin tuaj po. Zoja Mira, neve deri këtu mund t'ju shoqërojmë. Tani jeni ju që do bëni grafin dhe do na sillni përgjigjen. Ju shkoftë mbar. Zoja Mira, grafin e bët? Po, e bëra. Dhe i ka dalë mirë, po ka nevojë për një fizioterapist. Që të eci sërish? Të eci sërish. O, qa të bëj, qa të bëj që Edi Rama i ka ndaluar fishek zjarët, se për atë zotë që është lartë do t'i kisha shpërthyër këtu paf, puf, bam, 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 se? Bam, njera pas jetës ja zgjidhëm halin. Ua, që halin zgjidhë, ku e peti, se unë nuk pash ndo një zgjidhje halin. Ku ju zgjidhë halin, ha, më thua e pak. Ua, po si ka mundësi gjithatë... Benzin që arxuam në gjithë të kohë, nuk ju zhjith halin, zotit Agron? Po, zotria ka 7 muaj në krevat, mu janë lëshuar muskujt komplet, ka mungesa e lëvizjes. Si që jemi ne, Jezu Krishti, ta ngrem për njëherë Agronin nga krevati? Qëfar thua, aman? E, hu, po cila është zhjithja tani? Si qohet në këm kjë burë? Po tani, me të fërkuar, me të fërkuar, po. Ua, mi ata shimos fëllë këshu se ka dhe fëmi që në ndjekin në këto. Ua, me të fërkuar, më e thot mjeku, se them unë, mu s'par vesh, mjeku thot, po. I kam thënë që të vi për i kontrol, sepse kështu procedojmë me të gjithë. Nuk isha me çata sillja. Tani gjithë kjo periudhë që ka ngelur zoti Agron pa lëvizur dhe në shtëpi dhe pa procedurat më të tëshme mjekësore, a mendon se do ndikojnë tek riaftësimi i tij për të ecur qoftë edhe me fizioterapist dhe me patërica? Jo, ta thash në fillim që duke në një muskul për një kohë më të gjatë dhe do jetë më vështirë. Po. Sepse gjithë problemi është muskul, jo koska, se koska është konsoliduar, është muskul tani që janë gjithë problemet dhe varet edhe nga individi, sa është ai don
i presupozuar për të ecur, do të thotë ka ai vullnet, varet nga individi. Pjesa vullneti ti është ndonjë ti, ne flasim për pjesën mjekësore. A mendon se është probabiliteti i lartë apo i ulët? Probabiliteti është i ulët. Që të ecë. Të filloj të ecë, do të thotë, sepse thash është një periudhë shumë e gjatë kohore që s'ka ndonjë ashtu pa lëvizur. Do të thonë në fillim për shkak që kishte nevojë për operacion për protezë. Don llojet e frakturës kanë disa lloj mënyra trajtimi. Po. Kupton, edhe asnjë s'është përmendur fjala protezë, se nuk ka thyrje të tillë për protezë. Prandaj them, un ju kam sqaruar disa herë, ju prap nuk jeni të qartë për situatën. Po. Dhe ne kemi ndryrë, a e kemi trajtuar apo jo? Pa. Kemi ndosur një. Me ju kam respekt se. Jo, mirë. Edhe kemi ndosur një traksion nga ana e personelit mjekësor që di shumë mirë që e kanë ndihmuar. Bile kam bërë ato me lekët e tyre kam bërë panolino, apo jo? Panolina të jo, nuk më kam blerë. Jo, panolina i kam blerë vetë gjitha dhe 10.000 lek në ditë je pësharësa që ma ashtu, ato nuk të ashtu, vetëm për ty kam respekt, asë nuk vini të shikonu, unë jam gati të balafaqoj me ato. Dakor, se prekni, unë isha, se ti e di që ajë nuk ka njeri, unë bëja një sakrifis, dhe janë në punë dhe vija, dhe pagusha ato 10.000 lek në ditë vetëm për tek një panolina. Ka? Ato që vinte një sanitare. Marrin kështu një don zakonisht kur nuk kanë njerëz për të shërbyer, marrin me pagesë një tjetër nga jashtë që i shërbejnë këto. Spitali Durrësit i ka këtë mungesa zakonisht? Nuk ka, nuk të ofron spitalin. As në Tiranë nuk të ofron këtë që të rinë krepasysh, gjithmonë ka një familjar që i ndihmon. Si procedohet në momentin që si rasti zoti Agron nuk ka një familjar që kujdeset ja ndroj panolina ti bëj me qenë se spitali Durrësit ka këtë mungesë. Si procedohet? Shi, ka patur edhe raste të tjera, ne kemi patur shumë raste të tjera që kanë pasuruar infermierë dhe kanë larë infermierë, prandaj po them unë se ky nuk është se ka qenë rasti vetëm, ne kemi patur edhe raste të tjera. Ato dëgjoj. Ato nuk e kanë prek. Unë nuk kisha me pagu, i kam dhënë vetëm 5.000 lekë asaj. Ai ishte mbyt deri këtu. Po duke parë të gjendjen shëndetësore të zotit Agron, duke parë që ai s'ka zgrua asmi, është 66 vjeç i moshuar dhe gjendja shëndetësore në cilën është, ai ka pamundur në spital. Si procedohet në këtë rast? Jo, se di më në këtë rast se di më. Pra, për të zgjidhur, s'kemi zgjidhur gjë, por zgjidhja dihet se kush është. Ha, ma thua një herë, si është jeti zgjidhja? Cila është zgjidhja? Po ja, ta themu, sipas mundësive. Po. Kush ka çik vaj, një sapun, ose kohë për ta fërkuar, ose ca lek për t'i paguar fizioterapistin, që të shkojë dhe të kryej seancat e nevojshme zotit Agron, sepse ai vet nuk ka as mundësi fizike dhe as ekonomike që të shkojë dhe të marrë shërbimin e fizioterapistit falas që ofron Spitali i Durrësit. Dhe në fakt, ky është edhe apeli familjarëve, të njëjtën gjë kërkojnë edhe familjarët, ja ta ndjekin. Zotë Agron, sapo folëm me mjekun Taulant Bita. Ai na tha që me datë 24 ju do të filloni fizioterapin këtu, tek Spitali Rajonal i Durrësit. Dhe nga ajo kohë e më tej varet edhe nga ju, nga vullneti që ju do keni për të ecur, po edhe si do reagoj trupi juaj. Kështu që jeni gati me vullnet fort, si vlonjati fort që jeni. Që isha një rejko. Jo, ja akoma. Tani do japësh pak pushi vetës dhe fizioterapistit që tecësh? Atjetë do bitë për mundur. Por kemi një problem, transportin. Do të zgjidhim dhe atë? Zamira, transportin. Transportin tu kërkoj ndim se unë nuk kam mundësi për transport për vullanë. Unë dua dhe një person që ta shoqëroj, ta ashtu se unë s'kam fuqi. Me mbajt edhe me shtyrë, sepse unë jam vetë pensioniste. Se këto dy ditë isha unë dhe me thënë drejtën, ishte shumë e vështirë. Shumë e vështirë dhe në pjesën karrocës dhe ta merë nga makina ta hipja. Falenderit shumë për këto që keni bërë, ju falenderoj shumë, nga që unë nuk isha mundësi edhe nuk kam mundësi me e sjellë, po të ketë mundësi të më ndihmoj, do një për sa të për transportin. Jam në vështirësi të madhe. Vajta 7 muaj që në jam shua në karikja, edhe për dalë jashtë vete me, nuk vete fare do të në banjo, a ka marruar të esin. Falenderoj juve në rast parë, për gjithmonë. Isha la dhe është përbë dhe unë me të mira. Tani, do bëni pak i fort dhe do bëjmë prapë të njëjtën rrugë. Unë e di që rruga juve ju vret, ju pengon pak, por duhet ta bëjmë. Tani duhet të kthehemi në shtëpi dhe do kthehemi gjithë prapë bashkë. Rregull? Ikim? Shumë faleminderit. Ikim, Zoja Mira? Pa.
E nga sa pam, apelit të Delindës për vaj, sapun, i shtohet edhe lek. Po, edhe para, patjetër i shtohet edhe një thirrje tjetër për ndonjë mjet transporti që ta ndihmojmë Agronin për të shkuar në spital e të bëj seancat e fizioterapisë. Ja, kaq kisha. Kaq kisha ti? Unë kam një apel për të gjithë shqiptarët, ju lutem, ruani këmbës si sytë e ballit, se pastaj ju piu e zeza. U, aman, se pastaj nuk ecim dot përpara. Kujdes, duhet